Ndimë sekretari Amerikan për Byron Ndërkëmtare të Narkotikve dhe Qështjeve të Zbatimit të Ligjit, Todd Robinson, gjatë vizitës së tij në Kosovë do të takohet me presidentin e vendit. Sipas agjendës së tij, të cilën e ka publikuar Departamenti Amerikan i Shtetit, aty figuron vetëm takimi me presidentin Vjosa Osmani. Robinson pritet të mbajë takime edhe me partnerët e Byrosë Ndërkëmtare të Narkotikve në Prishtinë.